Asambleja do të dëgjojë tashmë fjalën nga shkëlqyesia e tij Edi Rama, kryeministër i Republikës së Shqipërisë. I kërkoj protokollit të shoqëroj shkëlqyesinë e tij dhe e ftoj të drejtohet asamblesë. Thank you. Faleminderit. Ndërsa takohemi këtu sot, përballemi me një tjetër vit krizash e konfliktesh komplekse, ndërsa një botë thellësisht e përçarë rrjeshe. Perspektivat tona për një botë më të paqtë, të drejtë e të barabartë janë të mjegullta sot. Tonat janë kohra sfiduese. Disa ditë më parë, u zotuam kundrejt paktit për të ardhmen, një kuadër solid me nivel të lartë ambicieje dhe rezultate të cilat duhen zbatuar. Kemi ndërmarrë të tjera angazhime të tilla në të shkuarën. Jo gjithmonë kemi mbajtur, për ta thënë shumë but. Kemi paguar çmimin. Ky është sërish një tjetër shans që e marrim në ndrysni për të bërë ndryshimin për një të ardhme më të paqtë e më të begat, ndërkohë që korat në të cilat jetojmë nuk mund të ishin më të zymta. Shqipëria me përulje i bashkohet të diskutimi pas përmbylljes së misionit të vetë për herë të parë në Këshillin e Sigurimit të Kombeve të Bashkuara. Ne kishim për qëllim të përfaqësonim atë komunitet vendesh që qëndron së bashku për ato vlera e parime që janë të panegocueshme. Dhe sinqerisht presojmë që të kemi përmbushur prishmëritë shumë prej jush. Sot më shumë se kur kemi nevojë për tolerancë, besim, një dorë të shtrirë, miqësie drejt njëri tjetrit. Mos u gaboni. Me tolerancë nuk nënkuptoj vetë kënaqësi. Toleranca kërkon që të shkojmë përtej zonave tona të rehatisë, e jo thjesht të tolerojmë, por të tolerojmë me respekt, në mënyrë aktive, me hijeshi. Jo thjesht duke pranuar këndvështrimet e tjetrit, por duke u angazhuar në mënyrë konstante me kompleksitetin e të gjithë historive tona. Për ne shqiptarët, toleranca nuk është thjesht pranimi pasiv e jo fort me qejf i diversitetit të dikujt. Kjo formë tolerance, toleranca që shqiptarët muslimane të krishterë shprehën gjatë luftës së dytë botërore kundrejt hebrejve duke vënë jetën e tyre në rrezik kundër së keqes, e duke e bërë Shqipërinë të vetmin vend në Europë që mbylli luftën me më shumë hebrej se ç'kishte kur lufta nisi, kërkon frymën e vet partizane, kërkon të angazhohesh me atë që është ndryshe prej teje, të paqëtosh mos marrveshjet me respekt, e të vazhdosh të ndërtosh ura në mënyrë që të mund të vazhdojmë, të debatojmë e të nxisim mirëkuptim e paqe të mëtejshme duke vënë veten në vendin e tjetrit. Kërkon po kështu që ne të vazhdojmë të sfidojmë veten, duke reflektuar mbi mundësit e njanshmërive e paragjykimeve që kemi ne, duke reflektuar mbi arbitraritetin dhe një anshmërin që u veshim të tjerve, dhe duke vënë për herë në pikpyetje standardet tona të dyfishta morale. Me besim në njerëzim e humanizëm, Shqipëria u shndrua në strehën e sigurt për njerëzit që ikën nga vdekja pas rënjes së Kabulit nën talibanët, të cilët u mikpritën e u pranuan nga vendi im, ndërkohë që shtete anëtare të NATO-s më të mëdha e më të pasura u kthyen shpinën atyre. Në të njëjtën frymë, ju dham strehë disa mijëra refugjatëve iranian, jetët e të cilët dhe rrezikoheshin çdo ditë në kampin Liria në Irak, ku sulmoheshin e masakroheshin nga vrasësit e Teheranit. Paguam një çmim
të madhë për mikpritjen e tyre. Regjimi totalitar i Teheranit u angazhua në një sulm masiv kibernetik kundër Shqipërisë, që synonte të gjunjëzonte vendin duke fshirë të gjithë infrastrukturën tonë digjitale të shërbimeve publike. Ishin mjaft brutal, por dështuan mirisht. Ne nuk u lëkundëm e nuk do të lëkundemi në angazhimin ton për të strehuar ata njerëz në vendin ton por aq kohë sa është e nevojshme. Mikpritja jonë nuk ka qenë e nuk është as pak e lidhur me ndonjë qëndrim politik kundër Iranit, por vetëm me bindjen humaniste, gdhëndur në shpirtin tonë si kombë. Së fundi i shtrim dorën e ndihmës qinjës sone mikes veçantë Italisë në përpjekje për të lehtësuar vështirësit me cilat e ka ngarkuar gjeografia në një prej dukurive më të rrisnuese të kohëve tona, migracioni. Në vend që thjesht të flisnim, u përpoqëm të vepronim, pa pretenduar se do të zgjidhnim problemin e madh të migracionit në Europë, por nga ana tjetër nuk qëndruam duar lidhur e duke u përpjekur që të ndërtonim e të shtonim çka konstruktive bën pjesën tonë. Kjo qënje solidariteti e bashkëpunimi e marrëdhënies fshinjësie të mirë është në fakt boshti politikës në rajonin tonë, Ballkanin Perëndimor. Në rajonin tonë, pas më shumë se një çarek shekulli, plagët e thella të lëna nga shpërbërja e dhunshme e ish Jugosllavisë, ka nevojë ende të shërohen, por kemi parë po kështu edhe ndërtimin e paqes, reflektuar mbi të gjitha nga vizioni, urtia e pakrahasueshme dhe kuraja që çoi në krijimin e bashkimit evropian. Të gjithë në Ballkanin Perëndimor jemi rrekur për një dekadë që të bëhemi bashk, të takohemi, të flasim për sfidat e të planifikojmë të ardhmen tonë përbashkët. Është bindja e palëkundur e Shqipërisë që duhet të shohim të shkuarën me sytë e së ardhmes e jo të shohim të ardhmen me sytë e së shkuarës. Sot, popujt e Ballkanit kanë një moment të një mundësie historike në kontekstin e një rreziku historik më gjerë në Europë, ku agresioni rus kundër Ukrainës duhet të na shërbejë të gjithëve si një zile e përhershme alarmi. Do të thoja që Ballkani Perëndimor është sot në një pozicion shumë më të mirë se sa ka qenë ndonjëherë, por na duhet punojmë pareshtur dhe me durim midis vetes son në rajon e mbi të gjitha me aleatët e partnerët tan për të siguruar që kthimi në të shkuarën të jetë jo vetëm i pamundur, po thjesht i paimagjinueshëm. Në këtë kontekst, Republika jonë si motër e Kosovës është një realitet i pakthyeshëm si shtet mes 6 vendeve të Ballkanit Perëndimor, me një perspektivë të qartë europiane e një aleancë të padiskutueshme ndaj komunitetit të madh demokratik të vendeve. Çdo paralele e hequr artificialisht midis Kosovës dhe zonave të pushtuara të Ukrainës kanë për synim të shpërqendrojnë e të hutojmë çdo që është e mundur në këtë ndërtesë dhe të gjithë opinionin publik ndërkombëtar, por kur nuk mund t'ia arrijmë të zbehim të vërtetën që është Kosova është tashmë një pjesë e pandashme e realitetit ndërkombëtar, një antare aspirante e komunitetit euroatlantik e nuk duhet të mbahet peng nga askush me pretendime e justifikime të rreme, duke e nisur nga grupi i 5 shteteve antare të BE-s që ende nuk e njohin vendin e Kosovës me të drejtë në çdo organizatë forum ndërkombëtar. Në vitin e tretë të luftës pa justifikuar të paprovokuar të Rusisë kundër Ukrainës, ndihemi të detyruar për të rinë thirrjen tonë për Rusin që ta ndalë këtë luftë. Kjo luftë që as Ukraina e as bashkësia e vendeve tona me të njëjtën mendësi e kanë zgjedhur, një katastrofë e ngjizur nga vendimi i një vendi dhe në fakt i një ndrimtari delirant
i një së shkuare të vjetër imperialiste, të shpërblesh një agresor që anekson territorit e një vendi sovran, duke të çarmatosur viktimën e agresionit, nuk sjell paqe, por i shtron rrugën më shumë lufte. Të gjithë ata që kërkojnë paqe, duke ndaluar Ukrainën ndërkohë, a në vend që të ndalojnë agresionin neo-imperialist të Rusisë, e kanë gabim. E duhet jenë bedishëm për një të vërtet shumë të thjeshtë. Një paqe që është disfat për Ukrainën do të sjellë vetëm agresion të mëtejshëm e do të shndroj botën tonë në një botë që sundohet nga fuqia, jo nga e drejta. Po, edhe ne duam paqe, dhe po, duam që të ketë paqe midis Ukrainës dhe Rusisë sa më shpejt jetë mundur. Dhe sigurisht, do të mbështesim çdo përpjekje për paqe e çdo format që do të përfshijë Rusinë përestrujezës. Por kërkojmë një paqe të drejtë, mbështetur në kartën e këtyre kombeve të bashkuara, në të drejtën ndërkombëtare dhe në rezolutat e kësaj asambleje të përgjithshme të kombeve të bashkuara, një paqe që nuk mund të minoj Ukrainën dhe të drejtën e saj. Në fillim të këtij viti në Tiranë, në kryeqytetin tonë, pritëm samitin e dytë midis Ukrainës dhe Evropës Jugëlindore dhe mirëpritëm presidentin Zelenski, një udhëheqës i vërtet e i guximshëm i rezistencës, që nuk është thjesht rezistenca e qëndres ndaj një agresioni brutal kundër atëzeut ti, por në të njëjtën kohë është një qëndres për vetë ekzistencën e demokracisë dhe një Europe e bote të drejtë e të mbështetur në rregulla. Shqipëria do të vazhdoj të shëndroj krah Ukrainës dhe ta mbështet atë për aq kohë sa është e nevojshme e për aq kohë sa të arrihet një paqe e gjatë dhe e qëndrueshme. Një tjetër luftë po vlon në juglindjet e Europës. Shqipëria i qëndron e palëkundur qëndrimit të saj, se nuk ka vend për Hamasin e të ngjashmit e tij në botën ku duam të jetojmë. In a fully recognized right of the Palestinian people, të drejtën plotësisht të njohur të popullit palestinez të kenë vetë vendin e tyre të sigur në këtë botë, të drejtën për të lindur e rritur fëmijët e tyre në shtetin e tyre. Garantimi i një kushti kaq pas për miliona palestinezë është shumë më lehtë të thuhet se sa të bëhet, po aq sa është më shumë e lehtë të thuhet se sa të bëhet që populli hebre të jetojë në tokën e vet, ndërkohë që askënd nuk e vën pikpyetje të drejtën e tij për të ekzistuar. Duhet të rikalibrojmë busullën tonë morale në lindjen e mesme. Po. Por nuk ka asnjë busull morale që mund të relativizoj e larkë qoftë të normalizoj terrorin e një organizat terroriste si Hamasi, si pjesë e paqes që të gjithë duam midis Izraelit dhe Palestinës. Ta bësh këtë, do të ishte njësoj si të relativizoje e murtajën e antisemitizmit, e të pranoje të bashkë ekzistoje me një formë të mbrapsht të re nazizmi, që është e keqja më e madhe që mund të kishte ndodhur për kaq shumë vjet së pari e mbi të gjitha për vetë popullin palestinez. Megjithatë, nuk është kaq e vështirë ta thuash fort e me zë të lartë që kaq shumë dhunë e shkatërrim nuk mund të jetë zgjidhje afatgjatë si për Izraelin, ashtu dhe për Palestinën, dhe duhet të ndalet. Konfirmojmë edhe një herë këtu mbështetjen kombëtare për një zgjidhje të drejtë e gjithëpërfshirëse të konfliktit izraelito-palestinez, mbështetur në zgjidhjen me dy shtete. Shqipëria mbështet përpjekjet e bashkësisë ndërkombëtare lidhur me këtë konflikt përmes dialogut e bisedimeve që çojnë në një zgjidhje të vërtetë të pavarur shteti që jetojnë në paqe e në fshinjësi të mirë, një shtet funksional i Palestinës dhe një shtet i sigurt i Izraelit, që në vend që t'i bëjnë leksione nga larg duhet mbështetur, jo duke thënë po, por në luftën kundër terrorizmit, ndërkohë që ka qindra të pafajshëm që ende mbahen në vende ferri
në paqen e tokës nga kasapët e 7 tetorit vitit kaluar. Sundimi i ligjit është në themel të një prej objektivave zhvillimit shëndrueshëm të agendës 2030, një objektiv që luan rolin e mundësuesit, e përshpejtuesit të gjitha objektivave tjera të zhvillimit shëndrueshëm. Rëndësia e ti mbështetet në premtimin e arritjes së shoqërive më gjithëpërfshirëse, të drejta e të paqta. Pa institucionet forta që asin drejtësi, respektim të drejtave të njeriut, përparimi në objektivat e tjerë si dhënia fund e varfëris, siguria apo garantimi, sigurie ushqimore, promovimi i shëndetit, mirëqenies, përfshi ndryshimin klimatik, do të ishte e kufizuar. Shqipëria është provë gjallë e transformimit rrënjësor të praktikave e mendësisë së mirëqeverisjes. Shërbimet tona janë tashmë 95% pa letër dhe digitalizimi i aksesit dhe shërbimeve ka të kurur korupcionin, informalitetin dhe mosbesimin institucione. Me një reform të pashembullt në drejtësi, Shqipëria ka investuar masivisht gjatë viteve të fundit në arritjen e OZQ-s 16 si instrument kyç për të përftuar të ardhmet qëndrueshme për progres shoqëror, prosperitet ekonomik, qëndrueshme, shmëri mjedisore dhe drejtësi. Por, për një vend në zhvillim që përpiqet për institucionet të drejta e të ndershme e mirë qeverisje, kjo është një betejë që nuk mund të fitohet brenda një viti përmes ca reformave apo edhe vetëm brenda një dekade. Në të kundërt, është një përpjekje e pareshtur për të transformuar së brendshmi të gjitha praktikat për të ofruar akses qytetarëve në të gjitha nivelet dhe shkallët e qeverisjes. Jemi zotuar të luajmë rolin tonë të bashkëpunojmë me komunitetin ndërkombëtar për të siguruar realizimin me sukses të agendës sonë Shqipëria 2030. Duke punuar mbi atë çfarë kemi bërë në vazhdim gjatë mandatit më parëshëm si antar jo i përhershëm i këshillit të sigurimit, do të vazhdojmë të punojmë me vende me mendësi të ngjashme me ne për të përmirësuar qeverisjen dhe efikasitetin institucional të OKB-s, si edhe rendin shumë palësh respektimin e të drejtave të njeriut. Si antare e këshillit të drejtave të njeriut, Shqipëria është zotuar kundrejt parimeve universale të drejtave të njeriut e dinjitetit njerëzor, ku çdo qenie njerëzore mund të realizojë potencialin e vetë të plotë, të jetoj me dinjitet e respekt. Një bie dashur e shqiptarve, Shën Tereza, tha dikur u e vetme nuk mund të ndryshoj botën, por mund të hedh një kurë në ujë për të krijuar shumë rrath. Nuk ka thënie më të mirë që shëmbëllen nevojën e sotme për të punuar së bashku mbi atë çka qartësisht është thelbi i rendit shumë palësh. Faleminderit shumë. On behalf of the assembly, I wish to thank. Në emër të asamblesë dua të falenderoj Kryeministrin e Republikës së Shqipërisë.